Ku duhet jetë pozicionuar? Ta vazhdojmë kronologjin dhe mos të mbasim kohë. Pastaj kemi një shkres të Ministrisë Mbrojtjes, që i drejtohet Ministrisë Financave dhe Pikish, të Ekonomisë, dhe i kthen përgjigje. Po ta lexosh këtë shkres. Shkresa shumë e qartë. Por, problemi është që kjo shkresa që mua më është mbajtur kur unë kam bërë padinë, këtë shkres nuk e merja dot. Pse? Dy vjet... Dhe vetëm pak a shumë Ministria e Mbrojtjes, në përmjet kësaj shkrese, Ministrisë Financave i thot po, jam dakord, të jepet me qëra... Si pas propozimit shefit shtabit. Po, si pas propozimit që ka bërë shefi po, i shtabit baza ligjore të përgjithshëm të forcave të armatosura. Baza ligjore e shkresës është VKM-ja 54, ku shefi shtabit nuk është i përfshirë në procedurë. Në qartë. Si pa, dhe propozimi shefit shtabit është bërë një ditë për para, për të lezosh shkresa e forcës zyrtare është 18 qeshor, shkresa e shefit shtabit është 17 qeshor. Do me dhe në kush i lezon këtë shkresa duhet jetë i vëmëndshëm për datat, për shënimet e tjere tjere. Thelbi është që në këtë shkresë thuhet në pikën 1, shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura shpreh se dhënia me qira atyre pronave nuk cënon operacionalitetin e forcës detare, pasi ruhet gatishmëria dhe operacionaliteti nëpërmjet ndërtimit të një bankine të re, sipas standardeve dhe strukturave mbështetëse në ndihmë të saj, duke zbatuar kështu të gjitha aktet ligjore, nën ligjore dhe administrative në fuqi, si dhe të dhëna teknike të nevojave të forcave të armatosura që do të ngrihen brenda planit të përhapjes. Jemi të gatshëm që t'i negociojmë në fazën e hartimit kontratës. Kurse për forcën detare thotë dorëzoj dokumentacionin. Okay. Sepse në momentin që dorëzohet gjithmonë një dokumentacion, je i detyruar të dorëzosh një dokumentacion i cili vin master plani ose për plan vendosja, letrat që vin mbi pronësin nga kadastre, restorancë apo të tjera, me fjalë, ja është që janë parashikuar në ligj. Me gjithë gen plane, me të gjitha detaje, për të kuptuar kjo shkresë ka ini, ku janë pretendimet e pronarëve. Kjo shkresë ka iniciuar tashti nxjerrjen e VKM-s. Nxjerrjen e VKM-s që pikërisht për dhënien e të gjithë si për pra 40.000 metër katror, është dhënë e gjitha pa i lën as një metër katror forcë detare. Që do të thotë, ne kishim një ide tjetër të ndërtojmë. Do të thotë VKM-ja ka avancuar nga përgjigja që Ministria e Mbrojtjes i ka dhënë Ministrisë Financave. Jo, Ministria e Mbrojtjes i thotë jepet e gjitha me qira. E gjitha me qira. E gjitha, por të ndërtojt një bankim. Pra, ideja është, ne do t'ja jep një privatit, dhe privati në atë tokë që kishte marrë nga ne me qira, do na jepte një bankinë. Ju nuk do të kishit tokë. Forca detare jo, nuk do nuk kishte pronë. Do kishte, kishte thjesht një bankinë bankin për operacionalitet. Që do t'ja jepte privati që ta përdorte. E kuptoj. Brenda kësaj logjike është edhe VKM-ja që e jep gjithë hapësirën dhe gjithë tokën me qira. Por thelbi që ndron që e gjithë kjo procedurë duhet të ndodhte mbasi të vendoste presidenti. E kuptoj.